Të gjitha partitë serbe nga Kosova kundërshtojnë pjesëmarrjen e serbëve në regjistrimin e popullsisë, i cili fillon sot, sepse besojnë se nuk është koha për të marrë pjesë në atë proces, teksa pjesëtarët e popullit serbi në shtrojnë dhunës këmbgurse, ndërsa të drejtat e tyre njerëzore janë duke u shkelur dhe duke u hequr të gjitha kompetencat. Në deklaratat të veçanta, Lista Serbe, Partia e Serbëve të Kosovës, Demokracia Serbe dhe Lëvizja Popullore Serbe kanë kërkuar shtyrjen e regjistrimit. Lista Serbe përmes një komunikate tha se duke pasur parasysh represionin afatgjatë të kryeministrit të Kosovës Albin Kurti ndaj serbëve në Kosovë, populli serb nuk do të marrë pjesë në regjistrimin e popullsisë. Siç shtuan ata, pjesëmarrja në regjistrim do të ishte përshtërimi më i madh për serbët. Përveç kësaj, theksoi nga Lista Serbe, Kurti dëshiron ta shfrytëzojë këtë listë për të sulmuar edhe Serbinë me kërkesa për dëmshpërblime të luftës, gjë që e pengon edhe më shumë çdo serb të jetë pjesë e këtij procesi. Ata i bëjnë thirrje bashkësisë ndërkombëtare që siç thon ata, të ndaloj përkrajën e përsekutimit të popullit serb me heshtjen e tyre dhe fshehjen pas mirëkuptimit dhe njoftimeve modeste anemike. Partia e Serbëve të Kosovës, lideri i së cilës është Aleksandar Jablanović, thotë se regjistrimi është i papranueshëm dhe se vjen në momentin më sfidues politik dhe të sigurisë dhe më të pafavorshëm për serbët në Kosovë. Prandaj u bën thirrje bashkëdhetarëve të tyre të bojkotojnë procesin. Ata janë të bindur se me qytetarët që janë plotësisht të painformuar për regjistrimin e popullsisë, institucionet e Kosovës nuk janë në gjendje të kryen atë proces në mënyrë të vlefshme. Në Demokraci Serbe, partia e udhëhequr nga Aleksandar Arsenijević deklaron se nuk mund dhe nuk duan të sfidojnë detyrën qytetare të qytetarëve, por theksojnë se nuk do ta mbështesin regjistrimin dhe sugjerojnë që procesi të shtyhet për kohë më të mira dhe më normale. Ata theksojnë se nuk është koha për të numëruar persona nga komuniteti serb kur ka problem me vendimin e Bankës Qendrore të Kosovës, përkatësisht me heqjen e pagesave në dinar. Ata posaçërisht theksojnë se autoritetet në Prishtinë mund ta përdorin si argument për mosthemelimin e ZSO-s. Demokracia Serbe pajtohet edhe me Lëvizjen Popullore Serbe, e cila udhëhiqet nga Milija Bishevac, duke konsideruar se është absolutisht e papranueshme të hyhet në një proces të tillë në këtë moment. Ata gjithashtu theksojnë se nga çmimet e përditshme, provokime dhe persekutimi përmes proceseve të inskenuara gjyqësore dhe akt akuzave të pabaza kanë bërë që çdo ditë të largohen nga Kosova një numër në rritje i qytetarëve serb.